Duke nisur nga viti i ardhshëm, çdo ndërtesë do të ketë një kod unik 18 shifror. Gjatë prezantimit të projekt ligjit për sistemin e adresave nga aula e parlamentit, ministri i brendshëm Tauland Balla tha se ndryshimet e propozuara synojnë që edhe Shqipëria të ketë sikundër vendet e BE-s, një regjistër të vetëm të cilit do t'i referohen të gjitha institucionet. Mjaft më, me atë historinë, alo, te pallati me shigjeta, ktheu nga mbrapa, nuk mund të jenë adresat e një vendi antar të Bashkimit Evropian më kështu. Çdo banes do të ketë një kod, 18 shifror. Teksa në parlament diskutohej çështja e adresarit. Nënkryetari i Demokratëve Agron Gjek Markaj, duke ironizuar nismën e qeverisë, u përfshi në debat me ministrat Balla e Spiropali, edhe për dhunën ndaj avokatit Sokol Mëngjesi. Organet e sigurisë publike kanë humbur adresën e sigurisë publike dhe të parandalimit të krimit. Adresë ka krimi, i cili godet për vdekje avokatin e liderit të opozitës në mes të Tiranës. Ju mës pari para se të prisnit hetimin e policisë, ju shpallët fajtorin që është gjithmonë Edi Rama dhe sot nuk kanë as decencën minimale të dalin dhe të kërkojnë falje. Nuk do të kisha reaguar as pak nëse edhe ju nuk do të kishit rënë në pellgun e Baltës që vetë Sali Berisha dhe zëdhënësët e Sali Berishës nxituan të përdornin politikisht një ngjarje të rëndë. Kjo është një prej atyre ngjarjeve që brenda 10 orësh është zbardhur. Ministri Balla kërkoi nga opozita që të mos e politizojë ngjarjen e avokatit Mëngjesi, por të presë me durim deri në fund që drejtësia të bëjë punën e saj.